Përpjekjen e radhës së qeverisë për të inkurajuar studentët të studiojnë mësuesi, u shpjegoi vetë kryeministri Rama gjatë takimit me studentët e ekselencës. Kemi vendosur që për gjithë nxënësit e ekselencës që janë pjesë mësuesisë të ketë edhe një bursë vjetore për $1,000, e cila do të jepet muaj pas muaj, dhe është një masë që do të mbështes të gjithë ju për nevoja të vitit shkollor, duke qënë se jeni nxënës me rezultatet veçanta, edhe me pasione dhe vullnetet veçanta. Por çdo të ndodh me këtë bursë prej $1,000 në vitet në vijim? Kini parasysh që bursa e se cilit dhe se cilis për jush do tjetë një bursë që do të vazhdoj edhe në vitet e tjera, në rrasë se ju do të vazhdojnë të jeni ekselent dhe në vitet e tjera. Nuk mungoj edhe një mini protest e një prej studenteve. Si edhe në të shkuarën, kryeministri me sportivitetin që e karakterizon në takimet publike, edhe një përgjigje. Me siguri ngel se, po s'ka rëndësi janë shfaqet ku do ndodhura në botën e internetit.